kot për histori, në shkuam njërë takuam këta deputetet për të thënë që ktheni flamurin në Skënderbeut, mos siç ka qenë flamuri në Skënderbeut. Edhe e mbajtën Sali Berisha ka mbajtur 6 muaj në parlament. Por u ngritën këta veteranë dhe thanë që ne kemi bërë luftën, ne jemi mësuar me këtë flamurin, na çonin këtë flamurin etj etj. Mu më erdhi shumë keq, i jetë, çfarë ka? Çfarë ka? Do ne, neve atë vulën, atë ID-n neve kemi, që është e fortë, se ID-ja jonë dikush është. Nuk është as Shqiponia. Kuqezia është. Kur ti ishe vëta që hynë, për shumë që bëjnë sport, që a thonë, dolë në kuqezit në fushë, nuk thonë, dolë në Shqiptarës, Shqiponia, dukrenare, së në farë da, kuqezia. Është dikotomia forta jo, se të marrësh ti, të kuqen të marrësh për jetë, edhe ata të marrësh për atë jetë për te, jetën më tanë, të jetën trashendale, është gjë e forta jo. Po të shohësh shumë,